Mirë se erdha, Adilin, faleminderit që je bashkë me ne. Mirë se u gjej, faleminderit shumë. Shkënaqësi me që në emisionin tuaj, shumë të shikuar. Faleminderit shumë, Adilina. Kënaqësi gjithmonë me të mirë prit në studio. Hi and welcome to our studio. Very big pleasure to host you today. Thank you. It is my pleasure to be here. Thank you. I thash mirë se erdhe dhe falenderova që është thash në rëtësia ime që të jem në studio në tuaj. Profesori Teri nuk është përherë të parë në Kosovë. Ka 3 vite që a i përmundohet të ndërtoj këto ura për studentët vendorë dhe ata ndërkomtarë. Kështu që doa të di se çfarë ka arritur deri më tani. This is your third time here. You've been doing great job to connecting students between Kosovo and America. This is my fourth visit here. Fourth. My fourth visit, and it's all about bringing FSU students from Florida State University in Florida, bringing them here to see Europe's newest democracy. Mm-hmm. We're very excited about that. Pra është hera e katërt, nuk është e treta, tre herë para praktikisht ka qenë këtu, është hera e katërt që ka qenë në Kosovë dhe thotë që puna ime kryesore është që ti sjellë studentët e Universitetit Shtetëror të Floridas këtu në Kosovë për vizita për të parë se si zhvillohet demokracia më e re në Evropë dhe në botë, e quan profesori Adilina në anën tjetër pikrisht e diplomuar në Florida. Një eksperiencë shumë e veçantë për ty. Ne kemi diskutuar shpesh mes shoqesh këtë eksperiencë, po jo në studio. Një udhtim që ndoshta as vetë nuk e ke imagjinuar se do të vi në një moment jetës tënde. Në fakt, po, një omë zashtë e vërtit që e kemi diskutuar dhe ka marë urime edhe prej anës tënde edhe prej njerëzve me zbetë të cilët janë dasha mirë të sukseseve të cilat i arin gjdo Kosovar, kudo, në qëpar do universiteti. Unë vërtit ndihem e privilegjuar, normalisht është andër e se cilit që Amerika të mos vizitohet, por thjeshtë që të ketë o andër dikush që qëllimin ta qoj për te vizitës turistike, sepse është një mundësi e jashtëzakonshme. Ne e dim që Amerika ofron shumë dhe sigurisht që nuk është as pak e lehtë, ofron shumë, por duhet të punosh shumë fort. Kjo është e mira e kësaj, por unë konsideroj që duhet përveç punës, ndoshta edhe asaj rezistencës punës sistematike deri në arritjen e një qëllimi të caktuar dhe konsideroj që puna ime ka qenë e thjesht ka filluar ndoshta në programin i cili ka qenë në 2022 në Kolegjin e Biznesit, ku mentore kisha profesoreshën Ruby Lee, e që ka qenë edhe një sukses tjetër sepse profesoresha është këtu dhe kam sjellur për 8 muaj me programin Fulbright, por kam pas nderin të punoj në qendrën për drejtat e njeriut, që është drejtor ekzekutiv profesori Teri Kunan, një eksperiencë unike, një eksperiencë përveç studimeve, sepse isha gjatë kohës së studimeve në Kolegjin e Biznesit, në programin e fushës e marketingut, unë në të njëjtën kohë dhe punoja në qendrën për drejtat e njeriut, që është në mbrellën e Universitetit Shtetëror të Floridës, në të cilën kam takuar dhe kam mësuar aqë shumë, jo vetëm për të drejtat e njeriut, por në të gjitha aspektet. Kështu që kam bërë një kombinim të jashtëzakonshëm me Kolegjin e Biznesit, por edhe me qendrën për mbrojtjen e drejtave të njeriut, sepse si që dini edhe ju, unë prej vitës 2004 jam pjesë e shoqërisë civile dhe jam munduar gjithmonë që të kontribuoj në fusha të ndryshme, e posaçërisht edhe në fuqizimin e gruas në përgjithësi. Një eksperiencë unike, një eksperiencë që unë mendoj dhe konsideroj që do ta kishte dashur çdo njeri, sepse përveç ambientit, përveç resurseve që ofron universiteti, përveç mënyrës edukimit, dhe më thënë interaktivitetit dhe gjithë rrugtimit në Kolegjin e Biznesit dhe në Qendrën për Mbrojtjen e Drejtave të Njeriut, vërtet një eksperiencë unike që konsideroj që do të jetë ndoshta eksperienca më e bukur e jetës time. Adilina, të bën të largosh nga muzika apo do të kemi muzikë sërish? Jo, në muzikë sigurisht
sigurisht që nuk do të largohem sepse ka rrjedh po ashtu edhe një bashkëpunim tjetër sa isha gjatë studimeve atje ku tani më jam e kyçur në fondacionin Maura Voice me të cilën kam bashkëpunim qysh nga viti 2022 përveç që udhëheqi kampanjen ata më kanë ftuar po ashtu të bëj një këngë e cila është lansuar disa muaj përpara dhe vazhdoj ta udhëheq edhe atë kampanjë dhe pikërisht ky bashkëpunim ka ndodhur gjatë kohës së studimeve të mia atje, kështu që nuk jam dalur në të njëjtën kohë kam eksploruar edhe mundësitë e tjera edhe të këngës, që mos halo anash, por sigurisht që unë e them gjithmonë që kënga gjithmonë është pasion dhe qetësimi i shpirtit tim midis shumë aktiviteteve të tjera të cilat i bëj. Por për mos të haruar, dhe më thëmë përveç fondacionit, aty edhe kam takuar jashtëzakonisht student të ndryshëm, pastaj profesor të pushave të ndryshme, dhe sigurisht që profesori tash do ta shpjegoj edhe më detajisht për këtë bashkëpunim, që rezultoi dhe është historike, sepse programi ndërkohë